Pritur kështu në hapstirën e të ftuarit të ditës, me mua në studio sot është zonja Mesila Doda e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, 12-ta në listën e Partisë Demokratike për Tiranën. Zonja Doda, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ju kemi shkëputur nga përditshmëria juaj dhe kjo është një kohë e ngarkuar për të gjithë ju që kandidoni për zgjedhjet e 25 prillit. Konkretisht ju ku keni përqendruar fushatën tuaj? Cila është zona që ju mbuloni? Ju falenderoj për ftesën, besoj se edhe kjo është pjesë e fushatës, edhe daljet në media dhe sensibilizimi të gjithë opinionit për këtë fushatë dhe për detyrimin qytetar që kemi të gjithë që të shkojmë të votojmë të lirë dhe sipas bindjeve tona me datën 25 prill, ndaj absolutisht nuk është një kohë e humbur. Unë kam punuar në të gjithë qarkun e Tiranës, jam fokusuar më shumë në zonën e Kamzës, Pasqyçanit, por dhe në pjesën e fshatrave të Tiranës. Sepse besoj që kam patur mundësi edhe nëpërmjet njohjeve të mia të mëparshme që të kem një aktivitet më të dëndur në këto zona, por absolutisht kam qenë e pranishme në gjithë Tiranën, deri në Kavaj, Rrogozhin dhe më gjërë. Pra, besoj që është një punë 360 gradë që kemi zhvilluar gjatë kësaj kohe, takoj personat të cilët më parë mund të kenë qenë dhe mund të kenë pasur afiliacion ndaj të majtës, por kanë marrë një distancë nga krimet e bandës rilindjes, sepse nuk më thush aktivitet politik ajo që është zhvilluar gjatë saj kohe, dhe ajo që shikoj në bazë është një entuziazëm dhe një padurim për të shkuar deri në zgjedhjet e 25 prillit për të hequr qafe një pandemi vjedhjesh dhe abuzimesh të cilat për fat keq janë verifikuar gjatë këtyre viteve. Kamza Pasqyçani konsiderohet nga komentet edhe analizat si zonë e fort, po të kemi parasysh edhe ata që ju do të keni dhe keni për balë nga Partia Socialiste, për shumë mund të përmënde Elisa Spiropalin. Në bërjen e fushatës elektorale, zonja Doda, ju koordinoheni me Partinë Demokratike apo bëni fushatën e PD-us? Sigurisht, si funksionon? Sigurisht që jemi koordinuar edhe me Partinë Demokratike, por ne kemi patur në mbështetësi të cilët kemi vazhduar t'i takojmë dhe nuk asë një arsye pse jo. Nuk kemi tentuar të marrim elektorate nga partitë e tjera, sepse besoj që PD-u është e mirë pritur kudo që ka shkuar. Vetë çështja kombëtare është ende një, megjithëse është tentuar që të shfokusohet dhe të tjetërsohet gjatë këtyre viteve, por përsëri besoj që shqiptarët e kanë të qartë që çështja kombëtare është gjë shumë e rëndësishme për sot dhe për nesër. Çfarë dua të them me këtë? Bashkimi kombëtar nuk mund të jetë dot një nocion eterik, pra një nocion pa kuptim, sepse ka të bëjë jo vetëm me identitetin ton, por edhe me zhvillimin ekonomik, edhe me një zhvillim të nesërm të cilën neve duhet ta tentojmë dhe duhet ta kërkojmë me çdo kusht, se si do të vi ky bashkim i shqiptarëve i cili është edhe në preambulën e kushtetutës dhe është një detyrim për gjithë forcat politike që të punojnë. Atëherë besoj që kjo është detyra e çdo partie politike dhe absolutisht edhe PD-us në këtë kuptim, e cila e ka të fokusuar kauzën kombëtare si një çështje e saj kryesore. Bashkimi ekonomik më së pari mes gjithë shqiptarëve kudo ku ato jetojnë, krijimi i atij që ne kemi thënë shumë shpesh Commonwealth-i ekonomik shqiptar, i hapësirë të cilat nuk kanë barriera midis tyre dhe një mundësi për të komplementuar ekonomitë njëra tjetrës, do sillte një zhvillim ekonomik të menjëhershëm. Mos harojë mola që vendet e mëdha janë bërë kur kanë dyfishuar popullatën, kanë dyfishuar tregjet, ne nuk konsiderohemi ende treg me kaq pak njerëz sa kanë mbetur në Shqipëri dhe ai se ç'kemi qenë. Pra, sot jemi diku ke 2.8 milion, ndoshta dhe më pak, por më duket se në regjistrimin e fundit kemi 2.640, ndërkohë që edhe Kosova ka mbetur shumë pak. Në momentin që krijojmë një sinergji të përbashkët, pra heqim tarifat, barrierat doganore, dhe jo vetëm me to, po edhe me shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, me shqiptarët e Malit Zi, me shqiptarët e Çamrikut, kudo ku ato jetojnë, ne kemi mundësi të fillojmë të konsiderohemi si një treg më i madh dhe të lëvizje dhe të kemi një lëvizje më të lirshme midis nesh. Përpara se të mendojmë Schengenin Ballkanik, e cila koncepti i cili u fut në një farë mënyre edhe duke dëmtuar shtetin e ri të Kosovës, ne duhet mendojmë Schengenin kuqezi, e kemi detyrim nga brezat e kaluar, e kemi detyrim për brezat që të vinë dhe e kemi detyrim kushtetues. E kuptoj.
Ju sigurisht keni bër, keni një pritshmëri, le të themi, për këto zgjedhje. Ju jeni e 12-ta në listën e Partisë Demokratike, kryetari i Partisë për Drejtësinë, Integrim dhe Unitet është i 9-ti. Sa vota pretendoni të fitoni në zgjedhjet e 25 prillit, zonja Doda? Ne besoj se do të kemi rezultatet tona, sepse nuk është vetëm Tirana, janë, ne kemi përfaqësuesit ton edhe në Fier dhe në Elbasan. Prandaj u thash si parti, çfarë pritshmërisht keni? Pra realisht mendojmë që duhet kemi pritshmërinë tonë të përhershme që shkon deri në 50.000 vota. 50.000 vota. Të cilat më lejo të them që janë shumë të rëndësishme sepse janë të gjitha mandate shtesë të cilat i jepen opozitës. Çfarë dua të them këtu? Janë të gjithë qarqe çifte këto ku është prania e PDU-s dhe elektorati i PDU-s, dhe mos haro që 4.000 vota apo 5.000 vota në Durrës janë një mandat shtesë për opozitën. Pra, realisht, kontributi i PDU-s është shumë i madh sepse sjell 5 mandate deputetësh dhe në cilën në qoftë se mendon në krahasim me krahun tjetër bëjnë më njëherë 10 mandate. Pra, e kam dëgjuar shumë shpesh, ju jeni tek lista e Partisë Demokratike, besoj që është një listë e përbashkët e djathtës shqiptare, e cila kryesohet, pa dyshim dhe duhet kryesohet nga Partia Demokratike si partia më e madhe koalicionit, të detyruar nga kodi zgjedhor, por kontributi jonë duhet jetë duke u fokusuar në arritjen e fitores. Nuk mund të mendojmë sot vetëm për gjërat personale, por do duhet që të sjellim kontributin dhe të heqim një herë mirë këtë band e cila është sot në pushtet. Firmosja e marrëveshjes për të qenë ju pjesë e koalicionit opozitar ju riktheu sigurisht në Partinë Demokratike Mirëfilli, duke qenë se u vendoset në lista. Kontributi juaj sigurisht që u vlerësua se do të ishte i madh, për sa kohë ju tashmë jeni pjesë e këtij koalicioni. Ndonse firmosja e marrëveshjes po dukej sikur nuk po arrije ose sikur u arrit me vështirësi. A është pjesë e kësaj marrëveshje të firmosur mes jush edhe ajo që do të ndodh pas 25 prillit, zonja Doda, çfarë konkretisht? Ola, unë dhe ti kemi vite që ndjekim politikën shqiptare. Unë brenda politikës, po dhe ju nga media. Dhe dim që momentet e arritjes marrëveshjeve kanë gjithmonë një farë tensioni, po kësaj radhe nuk ka qenë kështu në fakt, dhe besoj që të gjithë kemi qenë të fokusuar, të gjithë kemi lëshuar nga pretendimet që mund të kishte çdo forcë politike për të krijuar të sinergjinë e përbashkët të ombrellës, le të themi, të ombrellës madhe që do duhet sillte një rezultat. Sot kemi një ombrellë e cila është e gjitha e djathtë. Në qoftë se do të ishte qendër LSI-ja, do ishte një koalicion edhe më i madh, sepse shkonte edhe drejt qendrës maj. Sot jemi e djathtë qendër e djathtë si forcë. Dhe unë vazhdoj mendoj që do duhej që të kishim krijuar një sinergji edhe më të madhe. Megjithatë, edhe llogaritë tanishme të cilët mendojnë që me dy lista mund të optimizojmë rezultatin, absolutisht besoj që janë llogaritje me të reale dhe llogaritje të mirë menduara. Ndërkohë që ju më pyesni lidhur me atë që do të ndodhë pas 25 prillit. Po, si element ndoshta të marrëveshjes që ju nënshkruat kur u bë pjesë e koalicionit. U nënshkruat diçka për pas 25 prillit. Ne kemi bërë një marrëveshje shumë parimore dhe shumë afatgjatë. Gjë që do thotë kemi menduar të gjitha hapat që do duhen për të ndjekim për çështjet tona kryesore, për pranin tonë nesër brënda ti koalicioni, për dëtyrimet që duhet mbartim gjithë se cili nga palët, dhe duhet them që është marrëveshje e cila është respektuar dhe do vazhdoj të respektohet si nga ne, ashtu dhe nga Partia Demokratike. Absolutisht, sot kemi nevoj që të gjithë të mendojmë, sidomos në basë ndryshimit të një anshëm të kodit zgjedhor, do duhet që të mendojmë për krijimin e një forcet madhe e cila mund ndryshoj vëndin. Dhe llogaritjet personale në këtë moment do duhet që ti kemi në pritshmëri të minimale, sepse vendi është në zgrip, është në pikën e ti më kritike dhe askush nga politikanët shqiptarë nuk ka do të luksin që të mendoj vetëm për veten e ti, do duhet të mendoj për një të mirë përbashkët, për ndryshe këtë vënd nuk të ekzistoj më. Jemi në këtë pikë kritike. Ajo, sigurisht, ajo është një marrëveshje që pa tjetër që do të respektohet, sepse jemi në fushat, ju të gjithë jeni në fushat, po a do të vazhdoj të respektohet ajo edhe pas 25 prillit, apo lidhet kjo me rezultatin që ju do të përftoni si parti në këtë zgjedhje? Absolutisht po. Me gjitha të tjeni të bindur që
kandidatët tonë do marrin të gjithë votat të cilët kanë KPDU-ja në përqarqet e saj, dhe kjo nuk ka asnjë dyshim, por pa dyshim që do kemi një rrugë të gjatë edhe nesër në qeverisje së bashku, por edhe për të arritur çështjet tona kryesore, çështjet e përfaqësimit, por edhe çështja zgjidhjen e çështjes së kandidatëve. Pra këtë doja t'ju pyesja, zonja Doda. Ju ndoshta nuk doni ta bëni publike, po unë më lejoni ta bëj pyetjen sepse jam interesuar ta bëj këtë pyetje si gazetare. Unë kam deklaruar që sigurisht që PDU-ja do jetë pjesë e qeverisjes nesër. Keni kërkuar gjëra konkrete, kanë fjalën dhe këto janë të nënshkruara në marrëveshje. Atëherë gjëra të vinin në pushtet. Le të them, nuk është. Për shembull, duam këtë ministri, duam këtë. Atëherë nuk mund të ketë asnjë politikan, nuk mund të ketë asnjë politikan normal në këto kushte që mund të shkojë në këtë lloj debati. Kemi një betejë përpara dhe përpara luftës nuk mund të mendosh dot se si do ndash paqen, por kemi rënë dakord në parim për një bashkëpunim të gjatur dhe si pjesë e të sotmes dhe të nesërmes. E kuptoj. Si po ju duket fushata ndërkohë në përgjithësi, gjuha e përdorur mes liderëve të partive politike, këto mesazhe direkte dhe indirekte dhe zotit Rama me zotin Basha dhe Ana Sjeltas? Fushata interesante, padyshim, shikoj një standard të cilin shumë herë edhe nuk ja kemi kuptuar zotit Basha, pra standardin e tij të qetë në dhënien e mesazhit, ruajtjes të një formati të cilin ai e ka për shumë vitesh, pra dhënia e një mesazhi politik të qartë, por jo agresiv. Ndërkohë që shikojmë një fushatë të nisur nga kryeministri, i cili e nisi me anatemime të forta, e nisi me një gjuhë buliste në konfront të eksponentëve të opozitës, të kandidatëve. Dhe sot bën atë që din të bëjë më mirë, kur nuk i hecën për të bërë të fortin, bën servilin, bën atë që shtrihet përpara këmbëve të kundërshtarit. Pra, dje e pash që i thoshte pse luli, dhe më kujtuva studentët kur i thoshte kur do flasim, hajde flasim. Ndërkohë që sa po mbaroj problemin që kishte aso kohë me studentët, u sol me të njëjtën arrogancë. Ky është njëri që ka probleme të mëdha karakteriale, por që shqiptarët nuk kanë asnjë taksirat që ta kenë në kurriz. Dhe ne duhet heqim dorë një herë mirë nga krijimi i miteve dhe i idhujve. Neve kemi nevojë për njerëz të cilët marrin përsipër që të qeverisin në mënyrë normale të mirën publike, të cilët krijojnë majoranca normale, por edhe opozita din të reagojnë në mënyra në momentet caktuara, sepse nuk ka përball qenie të cilët veprojnë duke bler gjithkënd, por edhe duke thelluar krizën vendin e tyre. Ndaj, në këtë kuptim, ajo që ndoshta shumë herë ja kemi quajtur si dobësi, zotit Basha, në këtë moment paraqitet si një pikë force, sepse po sjell një fytyrë normale të një lideri i cili kërkon që edhe qeverisja e nesërme ta ketë po të tillë. Në këtë fushatë, sa ndikim kanë emrat e përvetshëm që kryeministri përmend gjatë gjithë kohës, duke ju drejtuar zotit Basha, Jermeta edhe Sali Berisha? Besoj që vazhdojnë të jetë brënda, le themi, një loj fjallori të kaluar, një loj fjallori që nuk si e las një reagim më tek njerëzit, i papërshtatëshëm për të, por edhe i papërshtatëshëm veçanërisht për kryeministrin e Republikës Shqipërisë. Ai është njëri cili ka qeverisur 8 vite, do duhet që dali me bilancin e ti të punve që ka kryer për gjatë këtyre viteve. Një kryeministër nuk mundet që mbas 8 vitesh të dalë sigur është në pozitë dhe po tenton të marrë pushtetin, por duhet dalë me bilancin e punëve. Ajo që po bën kësaj herë, mënyra se si po qaset në këtë fushatë, nuk besoj se do hyjë ndonjëherë në pjesën e historikut pozitiv të politikës shqiptare. Pra, gjuha e përdorur nuk ndjell as respekt dhe as interes dhe as kuriozitet. Ka kaluar koha e shakave, e qëfyreve të këti diktatorucit vogël, dhe ajo koha me kazan e me tepsi, e me kusi, e me timon, është një kohë e cila duhet i përkas kaluarës, dhe ne duhet cilëmi si një popull i pjekur, me një pjekuri përgjegjës për të sotme dhe për të ardhmen tonë, dhe këtë kjo nuk parashikon që brenda kësaj të ketë kapitujt e shakave apo të qëfyreve kryeministrore.
Së fundmi në vënd janë ngritur disa dyshime, besoj keni ndjekur, se Partia Socialiste po shfrytëzon të dhënat personale të çdo kujt, dyshohet se janë marrë nga i Elbenia, ndonëse SPAK ka nisur verifikimet, në funksion kjo të zgjedhjeve të 25 prillit, për mes ati që cilësohet si patronazhisti. Ju personalisht e keni zbuluar patronazhistin tuaj? Po, e kam zbuluar. Është njëri që nuk e njohë në fakt, një zonjë, një grua, edhe unë bërë e kurioze, e pash edhe në Facebook kush ishte, nuk e di pse ma kanë dhënë, nuk e një ofare, por me sa duket, të gjithë ne kishim nevoj për një sy nga jashtë, nuk të kishte asë një qeverin, asë një vënd të botës demokratike, që mund të kishte të i kaluar këtë skandal me të dhënat personalit njerëzve, dhe tja kishte hedhur pa dhënë asë një shpjegim. Nuk besoj se nuk mund tjetë kjo mënyra e trajtuarit individve në një vënd të lirë, në një vënd demokratik. Nuk e di, ju e keni zbuluar se kush ishit? Mua më zbuloj kolegja Klodiana Lala dje live në fakt në studio, se nuk e kisha ide në asun, po. Ju e besoni këtë dyshimin që është ngritur, se në doda se janë përdorur të dhëna tona nga i Elbenia? Po, e besoj dhe ajo që mua më shqetson më të epër, është që i Elbenia është një aset në cilin janë të gjithë të dhëna tona personale, përfshirë dhe gjurmët e kishtave aty brënda, të dhënat tona bankare, etjerë etjerë, gjë që do thotë sigurime shoqërore, gjë që do thotë që bëhet jo vetëm i cënushëm, po heq çdo lloj besueshmërie, dhe këtu do duhet që të ndalemi dhe të hetohet jo nga SPAK-u që flen dhe jo nga kryetari që dilte që ishte që voton të Partinë Socialiste, por nga njerëz të cilët nuk kanë frikë nga pushteti dhe cilët e kanë për zemër drejtsinë dhe do duhet që të bëjnë drejtsinë. Nëse verifikohet ky dyshim, përse atëherë u arrit deri në këtë pikë? Përse u bë kjo në gjykimin tuaj? Po sigurisht është ajo që ne shikojmë në terren çdo ditë, pra ai po përpiqet me çdo kusht të mbajë pushtetin sepse ai e din se çfarë ka bërë gjatë pushtetit të tij. Dhe e din që fundi nuk mund të jetë i mirë pas gjithë abuzimeve që janë kryer gjatë kësaj qeverisje. Ndaj ai po los gjithçka për gjithçka. I bëj thirrje të gjithë antarëve të opozitës, kandidatëve të opozitës, të jenë në ruajtje të votës, të jenë në ruajtje ditën e 25 prillit dhe të mos bëhen pre provokimeve të Partisë Socialiste, e cila do kërkoj që të krijojë trazira ditën e votimeve, por edhe të tentoj të shtrembëroj rezultatin. Edhe pse do të jemi të mbikëqyrur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç ka thënë ambasadorja Jurikim? Shiko, besoj që mbikëqyrja më e madhe bëhet nga vetën e shqiptarët. Sigurisht që kemi shumë nevojë për aleatët, për opinionin e tyre, për ndihmën e tyre, por ne shqiptarët votojmë, ne shqiptarët ruajmë votën tonë dhe ne shqiptarët jemi përgjegjës për të ardhmen tonë. Edhe kjo është edhe një nga gjërat që ambasadorja ka përsëritur disa herë, megjithëse unë nuk para pëlqej të merrem me komentet e ndërkombëtarëve, por është një mesazh që është dhënë disa herë tek e fundit, ne jemi përgjegjës për të ardhmen tonë dhe mos kërkojmë që këto të ardhmen duhet na dhurojë dikush nga jashtë. E kuptoj. Unë ju falenderoj për prezencën në studio zonja Doda dhe ju uroj fusha të mbar këto ditë që kanë mbetur. Ju falenderit dhe unë, ju falenderit që mftuat dhe mesazhi im i parë dhe i fundit duhet jeti i njëjti. I kërkoj, ju lutem të gjithë shqiptarëve, dilni të votoni me 25 prill. Mos përtoni, bëjeni për veten tuaj, bëjeni për të ardhmen e fëmijëve tuaj, do duhet që secili nga ne të vendos me votën e tij. Një qytetar i cili nuk voton, nuk ka të drejtë të kërkojë llogari nesër dhe mbi të gjitha do duhet që të jemi qytetar aktiv për të ndryshuar këtë realitet që kemi sot. Faleminderit Ola. Faleminderit zonja Doda. Shkojmë në publicitet.